Kjo është ndër lagjet më të dëmtuara në Hasanbek. Televizioni Art vizitoi nga afër këtë vendbanim ku humbën jetën Furkan Vezullau dhe vajza e vogël Elifi. Dishni deklaratën nga kryefamiliari. Era imur, imur ui, e prap të e kere në kita. Nëse këna ditë kur gjotë, tërë në këna bo telefonat, se atë s'kën përnuva të telefonat. E kjo ndodhe, shës, pi Allahit në ajna mështë në bërë. Në atë besushe për Zotë, Allahit në ka falë, Allahit në mberë. E që tash, gjallën këna varrosë, po vajzën në lasën bëgjojmë. Ka atë që një avë, burë. Kanë dalë gjekit këtë unë i falimëndere, kanë lipët, s'po mund të gjojnë vazë. A 500 ushtria janë alë, janë të kërku, janë të lipë, sunë të gjithë. Po kena qëtë vajzën të gjithë. Po me gjithë vajzën, të qëtë dhe nga djale, si shka thonë për e nija, si ka thonë me gjithë dhe të gjojnë, po shka thonë sunë të gjojnë. Vërshimi festuhia e keqe që kaploja Sambekun të shtunën e kaluar mori jetën e 22 personave, nërsa ende rezultojnë të shtukur 4 persona, 2 ministra nga BD, ai mjedisit jetësor, Bashkim Ameti dhe Ministri Ekonomisë Driton Kuqi, shkuan në Hasanbek për të parë nga afër kërkimin e vajzës së vogël. Ameti tha se ka pasur një numër të konsiderueshëm të vullnetarve që kishin dalë të solidarizohen me familjen, ndërsa Ministri i Ekonomisë Driton Kuqi u zotua se do të jenë me banorët e Hasanbekut derisa të gjendet vajza 16 muajshe.